Që konsideruar emisari së bashku me këtë tre tester e pa mësojmë gjuhën gjermane, kemi mbëritur më konkretisht në mësimin e 6 të nivelit A1-1 dhe tani më do të provojmë njohurit tona me këtë test të parë. Kemi gjithsej tre teste të tillë. Fillimisht, si gjithmonë, do t'ju përshëndesim mirë se vini sërish në serinë tuaj të re. Willkommen zurück zu Ihrer neuen Serie. Dhe pa humbur kohë le të vijojmë me testin tonë. Testi është i kësaj natyre, pra siç e shikojmë. Do të kemi në shërbim 5 pyetje kryesore, 5 pjesë kryesore të këtij provimi. Dhe çdo detyrë provimi mund zgjidhet vetëm një herë, që do të thotë që nëse ne do ta zgjidhim gabimat, nuk do të kemi mundësi ta korrigjojmë, por mund t'i kthehemi dhe të shikojmë se ku kemi gabuar. Atëherë vijojmë më njëherë vajtë tutje. Ja ku jemi edhe me këtë detyrë të parë. Aufgabe 1. Aufgabe, pra kemi thënë, di Aufgabe do të thotë detyrë. Dhe këtu shikojmë që bëhet fjalë për tematikën e di calën, pra njëjë si di calë dhe shumë si di calën, pra numrat. Mund të themi edhe di numë, por mund të themi edhe di calë, numrat. 100 bis 10,000, nga 100 deri në 10,000. Kërkohet për nesë se çfarë është e sakt të dëgjojmë dhe të bëjmë zgjidhjen tonë. Më konkretisht, kjo detyre parë është e tipit hërën, pra kemi një material audio, dhe ne duhet të dëgjojmë në këtë material audio këtë personajin tonë i cili po thot një numër, dhe ne duhet të tregojmë të vëmëndshëm që të diktojmë sakt dhe të përzgjidhim sakt se cili numër ka thënë personajin ynë. Tërë pa humbur kohë, le të fillojmë me audio në pare, dëgjojmë, dhe mundemi që me njëherë të kësaj dëgjojmë të bëjmë përzgjidhjen. E dëgjojmë. Die Wohnung ist im Zentrum. Die Adresse ist Saarstraße 152. Atëherë, kjo është ajo që na del pa 152. Gjithsesi është mirë që t'i kthehemi edhe një herë, ta rikonfirmojmë, e dëgjojmë edhe një herë. Die Wohnung ist im Zentrum. Die Adresse ist Saarstraße 152. Pikërisht 152. Kalojm tek materiali i dytë audio. Die Wohnung ist nicht billig. Sie kostet 640 Euro im Monat. Atëherë 640 Euro im Monat. Rezulton pra të jetë ky numër këtu. E dëgjojmë edhe një herë. Die Wohnung ist nicht billig. Sie kostet 640 Euro im Monat. Das ist pikërisht ky numër, 640 Euro. Kalojm tek audio e tretë, e dëgjojmë. Jemi tani me audio e tretë, e dëgjojmë atë. Dhe ndërkohë që e dëgjojmë, mund të bëjmë përzgjedhjen e numrit që mendojmë të sakt. Super! Ich habe noch 1370 Euro. 1370, er spiegelt sich hier auch du. 1370 Euro. Er hat jemanden hier. Super, ich habe noch 1370 Euro. Er spiegelt sich die Nummer, die er dann erzählt. Er hat jemanden Audio, eine Karte, das fundet. Er hat jemanden. Ich kaufe das Auto nicht. Es kostet 8.950 Euro. Das ist zu teuer. 8.950. Ich kaufe das Auto nicht. Es kostet 8.950 Euro. Das ist zu teuer. 950 Euro. Pra, realisht duhet që të përqendrohemi në këtë detyrë tonën tek thelbësoria. Thelbësoria është çështja e shifrës. Dhe t'i lëm pak më në hije, pra çështjet e tjera. Pra është mirë që të përqendrohemi tek objektivi i ushtrimit. Dhe të shikojmë tek Ergebnis, pra Ergebnis do thotë rezultati, das Ergebnis. E kemi zgjedhur sakt këtë ushtrim të parë, vajtë. Kalojmë tek ushtrimi i dytë i këtij testi. Aufgabe 2. Ky ushtrim ka të bëjë me eine Wohnungsanzeige. Wohnungsanzeige, kemi marrë dhe herë të tjera, është reklamimi një shtëpi, apo njoftimi në lidhje me një shtëpi. Shikojmë këtu që jemi me një emër të përbërë, i cili përbëhet nga këtu konkretisht, për
përbëhet nga emri rrënjësor anëcajgë, di anëcajgë, që thamë pra nga kuptimet bazë është njoftim, reklamim, dhe nga pjesa tjetër që i bashkan gjithë të tje emri rrënjësor, vonun. Dhe kemi thënë që herëherë këto emra, që përbëjnë emrin e përbër, por edhe fjalë, lidhen drejt për drejt, por herë të tjera lidhen edhe me praninë ndonjë shkronje, si kurse në rasin fjalë praninë shkronje S. Që do thotë, die Wohnungsanzeige, ose eine Wohnungsanzeige, një reklam banimi, ose një njoftim banimi. Dhe kërkohet për nëse se çfarë është saktë, të lexojmë dhe të bëjmë zgjidhjen tonë në lidhje me fjalit që të kemi, do të thotë, një zgjidhje sa më të saktë. Atëherë, në këtë rast jemi me atë ushtrim që në gjuhën gjermane, dhe më konkretisht do ta hasim në provimet e certifikimit, pra e diplomimit në nivelet e gjuhës gjermane, me titullin, këtë do të thotë detyrë, apo këtë pjesë të testit do ta hasim me titullin lezen, pra do të lexojmë një material dhe varësisht tekstit që na jepet në dispozicion për ta lexuar, duhet t'i përgjigjemi të dhënave në vijim që na kërkohen. Po, më kërkohet të fillojmë njëherë me këtë pjesë të këtij testi. Atëherë, ajo që na është dhënë është numri 1, pastaj kemi një C, një K dhe një B. Dhe ne e dim këtë, e kemi mësuar më herët, që një C do të thotë ajnë cimë. Pra, është një hyrje, është një, le të themi, një njoftim, është një reklamim i një vendbanimi, apo i një apartamenti, i cili pas ka një dhomë, dhe po këshu ka edhe K edhe B. K do të thotë kyche, pra ka edhe një kuzhinë ku mund gatuajmë, dhe ka ajn bad, dhe ka edhe një banjo, pra në kuptohet një banjo që ndër të tjera ofron edhe një hapsirë në këtë banjo ku mund të lahemi. Dhe vion më po është thotë central do të thotë që është në qendër, aba ruhish, pra edhe pse është në qendër, aba por është vend i qetë, pra është një vend që nuk ka zhurma. 300 metra zum Bahnhof. 300 metra pranë, ose duhen vetëm 300 metra për të mbërritur në Bahnhof, tek stacioni i trenit. Pastaj jep edhe të dhënën tjetër, 39 kvadratmetër, pra hyrja është le të themi në një hapësirë prej 39 metra katrorësh. Kleine Balkon, ka edhe një balkon të vogël. Altbau do thotë një ndërtim i vjetër, pra është një apartament i cili është ndërtuar shumë vite më parë. Dhe pastaj kemi fie o g, që do thotë që banesa është në im fjetë obë geshos, është në katin e katërt të banimit. Dhe më pas kemi 355 euro kushton, pra kjo banesë, dhe pastaj van, pra kushton kjo banesë, përfshirë edhe nxemjen, kushton 355 euro. Dhe pastaj kemi 2 mm kaucion. E kemi marrë që mm do të thotë monatsmiete. Pra do duhen që të lihen kapar tek qira dhënësi një shumë e ekuivalente barazëshme atë të dy qirave mujore. Dhe pastaj thot ab erst sechste. Pra është e lirë banesa nga data 1 e muajit të 6, pra muaji qershor, dhe jepet edhe numri i telefonit i cili prefiksi është 0153, dhe pjesa tjetër mund ta themi 222, por mund ta themi edhe njëshe, mund ta themi 222 për shembull 89 36 30 72, ose mund ta themi njëshe 8 9 3 6 7 2. Kjo është ajo çfarë na vjen në njoftim, dhe varësisht kësaj çfarë u përmend në këtë njoftim, duhet që t'i përgjigjemi çështjeve të mposhtme, të cilat të gjitha kanë të bëjnë me di Wohnung, pra me apartamentin. Dhe thotë, di Wohnung ist im Erdgeschoss. Pra, pohimi i parë thotë, ne duhet të selektojmë ose të përgjigjemi vetëm pohimet e sakta. Thotë që banesa është në Erdgeschoss, dhe kemi thënë që Erdgeschoss është niveli banimit me njerë si për qelart apo bodrumit. Nuk është e vërtet, sepse këtu është përmendur që banesa është im vierte Obergeschoss. Pra, kjo është e vërtet. Hat einen Balkon, banesa ka një balkon,
ka një balkon, është madje sjell edhe një detaj që ky balkon është i vogël, gjithsesi në anë kohë thjesht ka apo jo balkon, prandaj do të përzgjedhim që kjo është e saktë. Die Wohnung ist ruhig, po është përmendur këtu që edhe pse është në qendër, ajo është e qetë, pra nuk ka zhurma. Die Wohnung ist ab sofort frei. Banesa është e lirë me njëherë. Kjo s'është e vërtetë, sepse këtu nuk është përmendur që është e lirë me njëherë, por është përmendur që do të jetë e lirë vetëm nga data 1 e muajit të 6, pra nuk do ta përzgjedhim. Die Wohnung ist 35 Quadratmeter groß, është e madhe. Kjo banesë 35 metra katror. Nuk është e vërtetë, sepse këtu është përmendur 39, pra nuk do ta përzgjedhim. Die Wohnung hat 4 Zimmer. Banesa ka 4 dhoma. Nuk është e vërtet, sepse këtu është përmendur që në fillim që ka një njësh dhe pastaj ka cetin që do të thotë ka vetëm një dhomë. Dhe në fund, die Wohnung kostet 355 euro im Monat. Po, kjo është e vërtet që banesa kushton 355 euro. Normalisht na është edhe një detaj që kjo kosto është përfshirë edhe në nxemjen. Nëse këtu nuk është le të themi interesant për ne ky detaj, sepse nuk është se është cekur, por duke qenë se qëndron, pra ky pohim e përzgjedhim edhe këtë. Pra realisht nga të gjithë këto pohime që kemi pasur në dispozicion apo nga të gjithë këto fjali, të sakta kanë qenë vetëm 3 prej tyre. Shikojmë pra kjo është trajta se si funksionon zgjidhja e ushtrimeve në provim të tipit, pra ushtrimeve të tipit të lezën që do të lexojmë një material tekstual dhe varësisht atij do t'i përgjigjemi, domethënë në kërkesave apo pyetjeve që do të na shtrohen. Atëherë automatikisht do të zgjidhim Ergebnis, das Ergebnis, po richtig, ka qenë në një zgjidhje e saktë edhe e këtij ushtrimi. Kalojmë tek ushtrimi i dytë, Aufgabe 3. Wie ist die Wohnung? Si është banesa? Tu kërkohet për ne të dëgjojmë dhe të shkruajmë, pra është një tip diktimi. Do të dëgjojmë një material audio dhe ne duhet ta shkruajmë atë që do të dëgjojmë. E dëgjojmë materialin e parë dhe e shkruajmë. Die Wohnung hat zwei Zimmer. Atëherë, die Wohnung, kujdes Wohnung me të madhe, Wohnung hat zwei, kujdes Zimmer do të shkruat me dy c Zimmer. Die Wohnung hat zwei Zimmer. Kjo është edhe pohimi i parë që vjen në këtë audio. E dëgjojmë audio në dytë. Die Küche ist groß und hell. Atëherë, die Küche. Kujdes do të shkruhet me U, me dy pika, dhe me Q të butë. Ist groß, kujdes groß shkruhet me SZ und hell. Hel kujdes shkruhet me 2 l, prandaj edhe e-ja lexohet shkurtazi. Kalojmë tek audio e fundit, e parafundit. Der Balkon ist sehr klein. Der Balkon, kujdes balkon është emër, prandaj do ta shkruajmë të madhe. Ist sehr klein. Kaluar tek audio e fundit. Das Bad ist nicht neu. Das Bad ist nicht Noi. A ky është edhe të themi materiali 4 audio që ne kemi hasur dhe mundemi që t'i kthehemi sërish e dëgjojmë edhe një herë dhe i konfirmojmë këto shkrime. Die Wohnung hat zwei Zimmer. Die Küche ist groß und hell. Der Balkon ist sehr klein. Das Bad ist nicht neu. Pasi jemi bindur se kemi bërë më të mirën ton, atëherë shikojmë tek Ergebnis, tek rezultati, das Ergebnis. Dhe në rezulton që e kemi zgjidhur edhe këtë sakt, kalojmë tek ushtrimi i parafundit, ushtrimi i katërt. Jemi më konkretisht me këtë ushtrim të katërt, ku kemi një ushtrim të tipit të sjelljes së sinonimit të një mbiemri përmes antonimit të tij të shoqëruar me pjesës së mohore nicht. Por jo vetëm, kërkohet për ne se çfarë përshtatet të bëjmë renditjen e secilës prej këtyre etiketave të lëvizshme në vendin e duhur. Atëherë së pari, die Wohnung ist nicht billig.
cili është sinonimi nicht billig? Nicht billig do thot jo e lir. Sinonimi për këtë është teuer. Die Wohnung ist teuer. Fjalia e dytë, der Flur ist nicht hell. Der Flur është korridori. Shumë siç kemi thënë, kemi një varse memorie të interesante që shumë dëndur, shumë si i emrave të gjinisë bashkëllore dhe asnjëse që nuk marrin e, bëhet thjesht duke marrë një e, pra shumë si është die Flur, ama këtu kemi njësin, der Flur ist nicht hell. Cili është sinonimi nicht hell nga këto fjalë që janë sipër? Nicht hell do thotë jo i ndritshëm, atëherë është dunkel. Der Flur ist dunkel. Pra korridori është i errët. Kalojm tek fjalia e tretë. Das Haus ist nicht neu. Pra shtëpia nuk është e re. Cili është sinonimi nicht neu, jo e re? Sinonimi është alt. Das Haus ist alt. Pra shtëpia është e vjetër. Fjalia e katërt thot die Straße ist nicht ruhig. Pra rruga nuk është e qetë, pra nuk është një rrugë që nuk ka zhurmë. Atëherë cili është sinonimi për nicht ruhig, jo e qetë, është laut. Die Straße ist laut. Pra rruga është e zhurmshme. Dhe fjali e fundit, die Küche ist nicht groß. Kuzhina, pra vendi i gatimit, nuk është i madhë. Cili është sinonimi për nicht groß, është klein. Die Küche ist klein. Erë shikojmë edhe një herë dhe pasi të jemi bindur, kalojmë tek das Ergebnis, pra tek rezultati, dhe mbasi klikojmë tek rezultati, na del në paqe, realisht, edhe këtë ushtrim të parafundit kemi zgjidhur, sa kalojmë tek ushtrimi i fundit i testit ton, Aufgabe 5. Pra këtu në këtë detyrë kemi pikërisht këto përemra, pronor, përcaktor, sein, seine, ihr, ihre. Konkretisht kemi përemrin sein, pra i ti, e ti dhe seine. Kjo është për kur i përcaktohet ky përemër gjinisë maskullore. Dhe kjo seine kur i përcaktohet ky përemër pronor përcaktor gjinisë femërore. Dhe po kështu ie e saj kur i përcaktohet një emri të gjinisë maskullore dhe ihre kur i përcaktohet një emri të gjinisë femërore. Atëherë çfarë përshtatet zgjidhni? Pra kemi këtu konkretisht këto dy raste, këto dy dialogje apo dy figura dhe për secilën prej tyre duhet të mundohemi të japim përgjigjen saktë. Atëherë, jemi me figurën e parë. Das ist die Wohnung von Stefan ose Stefan. Që do të thotë, kjo është banesa ose apartamenti i pra apartamenti do të themi ky, banesa do të themi kjo. Në rast se do të përdorim apartament do të themi ky është apartamenti i Stefanit, pra von Stefan. Von këtu është njëja e gjinorës i ETS. Dhe këtu na është servirur në ashensor sein Wohnung ose seine Wohnung. Dhe realisht Wohnung është një emër i gjinisë femërore. Dhe sein është përemri pronor përcaktor i tij. Nëse vjen me e, atëherë do të thotë e ti. Dhe realisht kjo banesë, Wohnung, është në gjinisë femërore dhe këtu duhet ta sillim në trajtën sein e ti, sepse gjinia femërore merr përemër pronor përcaktor që ka mbaresën e. Kjo është e saktë. Sein Wohnung. Pra, kur përemri pronor, në këtë rast përemri pronor përcaktori vetës së tretë, numri 1-s, i përcaktohet një emri të gjinisë femërore, atëherë ky përemër do të marrë mbaresën e. Seine Wohnung ist im Dachgeschoss. Pra, banesa e tij, apartamenti i tij është në katin e çatisë. Dhe më pas kemi sërish sein apo seine. Dhe këtu, duke qenë se kemi fjalën ose emrin vonësimë do t'i përcaktohet pra ky përemër pronor, këtij emri që vonësimë është një emër që nuk është i gjinisë femërore, por është një emër i gjinisë asnjëse, në këtë rast në rastin emërore
Për emri, pronor, për caktor, kur i bashkan gjitet një emri të gjinis asnjanse ose mashkullore, nuk merë mbaresën e. Pra sein, wohn, zimmer, është një kryefjalë, pra wohn, zimmer, dhe automatikisht ky për emri pronor përcaktor do të lakohet në rasën emrore në cilën është kryefjalë. Siç e dimë gjithmonë, kryefjalë është në rasën emrore. Ist groß und hell. Pra wohn, zimmer quhet konkretisht dhoma e ndenjes. Dhoma e ndenjes së Stefanit është e madhe dhe është e ndritshme dhe së fundi do të përdorim sein apo seine për kyche. Pra kemi një emër, cili është i gjinisë femërore dhe ne thamë që për emri pronor përcaktor, kur i përcaktohet emri të gjinisë femërore në rasën emrore. Në këtë rast do të marr mbaresën e seine Küche ist klein. Pra kuzhina e tij ku ai gatuan është e vogël, aber sehr schön, por është shumë e bukur. Kemi mbaruar me këtë figurë të parë, kalojmë tek figura e dytë. Në këtë figurë të dytë kemi këto pohime, këto fjali, thot, das ist die Wohnung von Sonja. Nëse do të themi apartament, apartamenti, do të apërkthejmë, do të apërstasim në shqip, do të themi ky është apartamenti i Sonjas, ose nëse do të apërkthejmë banes, kjo është banesa e Sonjas. Dhe pastaj, Sonja, pra ajo, për të për emri pronor, për këtë për emër vetor, pra për emër pronor, ekvivalent për për emërin vetor, zi, pra ajo, është pikërisht ihr. Dhe këtu do thotë kemi dy opsione. Wohnung, ihr Wohnung, apo ihre Wohnung, pra banesa e saj, apo nëse do të themi shqip, banesa i saj. Realisht ne kemi thënë që për emër pronor përcaktor, kur i përcaktohet një emri të gjinisë femërore do të marr e. Prandaj automatikisht do të zgjedhim versionin ihre Wohnung. Banesa e saj. Hat drei Zimmer. Ka tre dhoma. Më pas kemi emrin bad. Emri bad ne dim që është i gjinisë asnjanse gramatikore. Das Bad, die Bäder. Dhe në këtë rast kemi thënë që për emrin pronor përcaktor, kur i përcaktohet një emri të gjinisë asnjanse, nuk merr e, pra në rasën emrore konkretisht, prandaj do të zgjidhim versionin ihr Bad ist neu und modern. Dhe së fundi, Schlaf Zimmer. Zimmer kemi thënë sërish është një emër i gjinisë asnjanse. Konkretisht në këtë rast, pra do të zgjidhim për emrin e gjinisë asnjanse, për emrin pronor përcaktor që i përcaktohet atij, do të zgjedhim variantin pa e, sepse nuk e merr mbaresën e për emrin pronor përcaktor, vetëm se kur i përcaktohet në rasën emrore gjithmonë një emri të gjinisë femërore. Kurse në këtë rast e shikojmë se ai nuk i përcaktohet një emri të gjinisë femërore, por po i përcaktohet një emri të gjinisë asnjanse. Pra kjo është zgjidhja që ne kemi bërë. Le të shikojmë njëherë tek Das Ergebnis. Dhe në rezulton se kemi zgjidhur sakt dhe vijojmë tutje. Dhe ja ku është edhe rezultati. Test Ergebnis, rezultati i testit. Sie haben den Test mit 100 bestanden. Haben bestanden thot e keni kaluar den Test testin mit 100 me 100%. Herzlichen Glückwunsch. Pra ju urojmë fat përzemërsisht. Dhe ja kemi edhe rezultatet këtu që të gjitha janë të plota, 4 nga 4, 7 nga 7 e kështu me radhë. Kemi përfunduar kështu edhe me këtë test shikues i nderuar. Shpresojmë që të ketë bërë dobi dhe në fund si gjithmonë do t'ju përshëndesim. Miru takoshim herën tjetër bisum nistën malë.